Përkundër akuzave të opozitës se pushteti po e shkatron në mënyrë sistematike bujqësinë duke goditur drejt për drejt fermerët me uljen e mjeteve për subvencione, qeveria pretendon se po ofron mbështetje për prodhimin vendor. Zëvendës kryeministri Aleksandar Nikolovski sot nga Nekotina tha se qeveria i ka përmbushur detyrimet ndaj fermerëve duke i paguar plotësisht subvencionet dhe se kjo duhet të shërbejë si motiv për sezonin e ri prodhues. Shpresoj se kjo do të jetë nxitje për një vit edhe më të mirë dhe më të suksesshëm, me prodhim cilësor dhe bujq të motivuar. Ne do të vazhdojmë ta mbështesim dhe stimulojmë bujqësinë. Gjithashtu ai nënvizoi se kompanitë maqedonase po bëhen gjithnjë më konkurruese në tregun ndërkombëtar. Çmimet që mund të shihen këtë vit janë vërtet të mira, ndërsa shpresoj që sezonin e ardhshëm të kemi çmime edhe më të larta dhe kështu çdo vit të ecim përpara, sepse puna duhet të vlerësohet dhe duhet të stimulojmë prodhimin vendor. Qeveria sipas tij do të vazhdojë të mbështesë sektorin edhe përmes investimeve në infrastrukturë si faktor kyç për zhvillimin ekonomik dhe komunikim më të lehtë.